çuna. Ah! O, familje, sa i shpejt! Përshëndetje, shqipët e mia, dhe mirë se erdhe te një lojë që thirret Ice Cream Man. Njeriu akullore. Njeriu që na shet neve akullore. Shqipët e mia, veç kishtu mendu edhe më pëlqej, do me thonë, muzika. Që ato kishtu mendu, thash, ku e kum dëgju qëtë muzik? Njëherë po më duke si ku në shkollë kur e knojsh në ato A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, L, M, N, P, U, R, Z. Por tani më kujtu që është edhe me akullore diçka. Po atë fjalë, shqipe, për një djalë që i kam 12 vjetë, unë më duket. Timi 12 vjet i kam. Është dita premte, edhe kena dal për shkollës. Ma në fund është e premte. Shkaj ta pys mamën se a muj me shku të shtëpia e Majkit në shtëp atje. Ai e ka një makinë të madhe, larë se një gjasht, te game stationi, edhe shumë po du me luj që ato. Ama unë nuk muj me tregu mamit për ato. Sepse ajo më ka thonë që Majki është një shembull shumë i keq, një person i keq. Edhe që ajo loja që pelu në ajo është shumë e keqe, s'bën. Amo mami nuk din sen, ajo nuk kupton. Okej, nale, nale se na lodhi. Okej, dhe me thënë, shqipët e mia, unë jam Timi, edhe që që to e po me nëzis pa pres me shku e të shok jem atje. S'ka ma mirë për shqipe se kur të është e premte. Gjithmonë, bro, si për ata që janë të punu, si për ata që janë në shkollë, me të regu drejt, unë shqipe kur isha shkollë, kur vin ke dita e premte, a din vesh e kopsha qontën e, që, visha për shkollës, qontën e kum pas në shpinë, e heksha dhe ja fuqa shkel, bum, bike që të qonta. Edhe direkt shosha në kompjuter me lujt. Amo atër ma shumë lujsha PlayStation se sa kompjuter. Që, ulsha qëtu edhe lujsha. Okej, po më thot që ka fol me mamin. Okej, që janë këta mërë? Detyra? Oh! Okej. Po shkruan diçka këtu. Shtëpia, baba, nona edhe unë i vogli këtu. Okej, cute. Mam? Oj, mam? Non? A, që e nona? Timi, hej mam, a muj me shku të shtëpia e Majkit? Po, a i ke bo detyrat? Detyrat të shtëpis, ma be jo rajt detyrat të shtëpis. E, muj me rajt ose muj mi thonë jo alo? Ata raj? Po. A je i sigurt, po thot, se me bon, me shku në nalt, në dhomë, me të po që si ke bon? Okej, pi thëm, Timi! Mos u më rrej mu me nonën. A, po të kujtoj se që të ka thonë baba? Për gënjen. Jo, çka më ka thonë mërë? Dëgjom. Që se i bën detyrat e shtëpis, mund është me shku te Majki me lujt. Një me mama? Ok, fajmë dhe shumë, që tash përshkaj mi bo me njerë. Ka, bro, sa të shishme që tu, më duket jenë shumë të mira që ta, janë si me marmalade ose me diçka që aty shumë cute. A ka nëjsen freeze? Pizza. A muj me hongër nëjsen, man, please, please, pretty please, pretty please. U, qëfar lagje e bukur. Ka be sa po më kthen mu në ku. Kur isha unë në shkollë, e që shto gjithë më thojshin edhe mu të shpis. Bëni detyrat që se dën me shku. Okej. U, fa kompjuteri mërë post, ha? Këtë t'i bëjna për detyrat. Po e pata mërë unë ato? Ah. Timi, okej, në klasën e 5, ku këshëm ku sa i vogël. Sa bëjnë 12 e 4? I di krejt e shqipe unë sa bëjnë, unë jam shumë i fort matematik. Vesh pak, jam shumë i fort matematik e shqipe unë. 12. 12 e 4, 2 e 4, 8, 1 e 4, 4, 4 e 8, a bëjnë më që kaq? Shqipe, po, 29, 0 e 9, bëjnë 0, 2 e 9, 18. Pra, qas më kujtu me një me mu. E 55, 53, 15, 19, 53, 15, është 53, 15, 19, 16, 165. E këta se këshirë ditën se është 55, e 3, 165, po. 4, 3, 3, 3, 3, 6, 48, 58, 4, 4, 9, 8, 5, 8, 12. O, më saktë që kjo, se që kjo është më tut pak. 15, 8, po. 87, 70, 11, 24, 0. 3, 5, 5, 9, 9, 5, 5, 6, 65. A po mërë, se që po, Ja bëjnë qështu. Pak. I per Fundova Mam. I kum kry. Use the mouse to finish homework. Press A to close. Ha. Që i kum bon po dhe. Tash është koha me shku mi thon mamës edhe mi tregu që i kum bo detyrat. Pa këshyre be nonën çfarë detyra shqipe po jep kanë. Po që ta me bo mi pos unë që ta detyrat që se i kisha pos në klasën e 5 une, une shqipe sot e kësaj dite nuk isha bo youtuber po isha bo si Albert Einsteini. A di në bro unë çfarë detyra kum pos? 2 her 3 thyer për 5 në klapa 65 Sa lup janë në bërë edhe çfarë ngjyrë ka maca. Eh, e zez. Okej, ti tregoj nonës. Ej, mam, i kom bo detyrat, a mi me shku tash te shtëpia e Majkit? Po, mundesh me shku tash, knaqu. Mirë po, nga që po tëm, mos luj me nonën asë lojë të frikshme, sepse ta prishin trunën. Loja të frikshme? U ku? Jo, mam, se s'luj loja të frikshme, ish mos tanin. Ah! Akullore, oj mam, që ky kombi që bën akullore. Oj mam, të lutëm. Ej, e dëgjova që ka ardhur ky kombi i akulloreve. A mujni, a mundesh me më dhon pare për me ble akullore, mam? Jo, valla, jo, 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 jo sot. Okej. Oh, edhe e, të lutëm ktheu në shtëpi para se më bo errësirë, para se mund të rrugë. Sepse kum dëgjun lajme që ka ik e, një person edhe janë tu e kërku. Edhe pak po më frikson me nonën. A be mam shumë mirë tu mërzit edhe ti, ajtë se kthejna. Ej. Shko te shtëpia e Majkit, ama e ki edhe opsionale. Veç pak opsionale me demek E, ob, objektivi jem shqipe është me shkue direkt të shtëpia Majkit. Mirë po po thot mundesh edhe me marr akullore. Dhe me thonë është kjo si e, mision ansor, ama unë po du me marr akullore. Të mos me marr. Po s'kam pare mër. Është pak, mos vetëm pak shqipe të mja, mos muj mi vjell nonës pare. Au, së po mujsha me hy brenda në shtëpi mo. Qen ka, okej. Ah, Nashta më jep Majki mër najsen. Edhe fal me kojshit ka pak, po thot. Okej. Po sa i vogël kokë shumë. 5 vjet. E tu bon? Timi ky. Hey, Mr. Bonnie, qysh po të shkon puna, u lodhe, puna marë. Hey, qa bon në Timi? Jem të shku të shtëpia e shokit. Kena me lut lojra. Amo mos i trego mami tembe, se ajo po thot që lojnat na kalbin trunin. Prej në rotë, do më thonë. Ajtë mos tanin. E po s'keni, jo, mu i mi thonë, a mos e kibe $1? Oh, po, po, po! E për çka po duhet, po thot $1? E, e po është atë kombin e akullores, be, po do me marrë akullore. Prit po thot unë tash të kuptoj ty, e di se që po do me thonë. Ti i ke lyp nonës tonë pare, aja s'të ka dhonë ty. Well, as unë po thot nuk muj me të nimu ty, sepse akullorja ti prish dhomët. Amo, aj që i posta do pare në gjep, po thot të t'jap. Kështu be çfarë rrenë sa akullore ti prishin dhomët. Bro, sa shumë për na kanë rrejnë ku jena konë të vegjël. Mu tash po më kujtohen që më kanë thonë prindët e mi. Mas pari kur shkojsha në spital kur kanë pas me ma fut naj asi injeksi naj gjylpon thoshin jo me nonën se s'dhem. Son kur gjë veç pak kanë me të asi. Okej. Okay. Faleminderit Mr. Bonnie. Amo pastaj mos mos më gjuj poshtë busit mu po thot kur të të pyet nona jote se ka kanor këta cavities. Cavities shqipe janë këta senet të dhomët që bon zikin se prej sheqerit. Okej, okay, faleminderit. Ah, sa i mirë koke ti. Shumë i mirë, shumë faleminderit. Ka dhon pare. Dhe me thonë tash na kena pare për me ble akullore. Qe ku koka kombi? Okej. Okay. Qe ky për akullore? Qa far muzik të mirë. Që ta zhvin të ti, veç pak. Veç pak ta këshyri. A ka naj sen tjetër këtu? Okej, sen s'po s'ka tjetër, okej. Që jem të ardhë? Oh, u lodha. Oh my God, sa po m'bo qifi që ka akullore. U vish me tishat bordha. Që e bro, prit se erdha. O, ta ngësha zemër. Shumë ko keni burri mirë. Hey there, kid. Apo do në akullore? Yes, please, Mr. Ice Cream Man. A, e kam vetëm 1 dolar. Okej. Po ta jap, po thot një Google, një kësi. Jo, një Gumball Bar po ta jap. Unë po i tham çka është ky Gumball Bar, e? është po thot një akullore që e ka një gumball për mi, po thot. Dhe çka ku me të dhonë tjetër? Ah, okej, po thot. Ah, që to? O, sa e mirë! Është pak, muj me gjujt në tokë. S'me du që to, ormut! Bema një akullore tjetër, se i du do akullore me Ylbert që janë. Janë do akullore me Ylbert knaqin. Apo nin? Hajt nosh. Hajde shumë. Respekt. Ha, qëfar muzike e mirë. Okej. Kush janë këta këtu mërë? Tonë kjo polic? Agja polic? Oh, ju ka prish makina. Uku, po s'ka bo ndeshje mërë dikush? Më falë, a më ka ndodh një aksident, nuk muj me të lonë kënej. E që shko me shku pi thëm unë të shtëpia e shoki, se që ne e ko shpinaj. Më falë, do është me gjithë një rrugë tjetër. Nashta muj po thot me i ka shtëpia e një kojshis tjetër që tu, nashta. Okej. Okay. Ti thamë kush ka vdek. Jo, po thot vetëm kështu pak janë lëndu. Okej. Okej. Ky tjetër qa po thot? Ah. Atëherë pro që shpëshiet shtëpia e shokit që në ka qanej, na shipe duna që tu e posh një derë. Yes! Që tu na duna me shku të shtëpia e shokit. Po, që me lyt me top. Ha, ball, yes. A ka, oh, inshallah s'ka naj, oh, kuku, inshallah s'ka naj qenë. Bro, kuku. Ah, që? Kush më ky? Kush je mër ti? A u Mike që ky? Old Man Jenkins, jo mër s'ko ka ky? Na le. E, qka e do bon këtu? Më falë që të hina kështu në shpi ka o borë Mr. Jenkins. Amo ka ndodh një aksident që aty edhe policia s'mla me kalu andej. Ah, që ato unë e niva një zonë, po thot. Që ka kërsit diçka, po s'kom pos vak me shku aty. Qysh po dokna, po thot, qysh po dokna, po tham katastrofë. Prej se e kam nis, po thot me vallzu qështu, po dokna si djali i ri. Muj me vallzu tër ditën. A, ja nisi me më dhejmë shpina shkët shtrina, po thot. A, në që se sheh gruën teme, a mund është mi thonë be që kam dhimbje të madhe, po thot. Është të më dhejmë shpina. Shive nonën plaki. Ma i furt se djali i ri. Okej, atë pra apo vazhdojna me shku të shtëpia e na dol ka rruga tjetër. Kush janë më këta njerëz? Kush janë ky? Po pi cigare. Qa po don? A je ti pi thëm i ri këtu të kjo lagja? Ik mër pi këtu po thot hiq më ftyrës. Okej. Ha? Po don probleme? Që? Unë ta fus me akullore në fytyrë ti kur Johnson bën, që? He? Qa po bën? Qa po bën? Që kur Johnson në bën? Mos e rrit menën. Apo nin qa po të thëm? Edhe shkon drejt këta pantu se era po të vjen. Zoe? Mr. Jenkins, ja? Gruja ati plakit. Ej, ti djal, atë posh që dole pit të qajo burri që aty? E, jo. Isholla se ke pengu burrin tem aty që është të bon rutinën e vetë. O, pi thëmë, i kam do laj me. Jo, pi thëm, burri yt ka ro për tokë s'po mundet mu çu. Ku ku qaj plaki sa po më nervozon burri jem, po thot. Qështu po kësen, po thot po menën se i ka 20 vjet. Qu më shka atje? Po, qu më shka te burri yt? Po e ka mërë ky shok jem atë farë shpi të momit. U farë lojnë atë. E kena edhe një ditë mirë, po thot. Është pak shive? Au, e pas kam mbyll parkin. A, që një fmi? Qa ka mërë ky? Ej, Timi, a po lun me neve? Pa, sun muj se se jem të shku të shtëpia e Majkit. Ka be, qfar fati paske, non mama jeme kur s'um len mu me shku me lujt lojna. Nona jote ku ka shumë e mirë. Po, valla, shumë e mirë. Kuku. Do me thonë, imagjinoni shqipe, natë ko, se kjo loja besoj po bëhet për ma irët. Imagjinoni shqipe natë ko, sa lezet u konë me lujt PlayStation, bro. Se tash nashta dikush në për shtëpi e ka PlayStation ose lojna e nuk lun. Po më nej lojna edhe në kështu, se kompjuter. Është pak që tu posmi me hyp, amo, po shihet, pak më bro, këta kolorën se djas pse jem të majt. Atëherë mos duna ka që kjo rruga me shku se ku ka e mbyllt. Ah, prej qëtu atëherë, bro. Ah, a mujna me hap qëto? Locked. Okej, prej kine i mujna. E, që ku e pas ka shpin, po Koja nonën, bro, imagjinoni shqipe shok jem e ka shtëpin aq larg për meje, mër, bro. Sa që me dash me shku të ky 10 minuta në kom. Aj kuku për mu. Ha, më rrinja ma në fund. Knock knock. Qa mërë kjo? Nona Majkit. E, nona. E, o hej Timi, çka u bu ajet e këshyr Majkin? Po, Majkin, a është në shtëpi? Majki? E, po, është e dhoma vet, është të lujt lojna. Hajde, hajde mrena. Qa po ecë kështu sikur në gips mu konë maj? Ku e ki djalin? Nona Majkit. Që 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 kanë qeros të thajt? O, Mike! Ka e të bo mërë ti kështu? Po e ki mërë PlayStation me lujt? Hey, Mike! Hey, Timi, më vjen mirë që erdhe këtu. Që ka e që të lojën që e kum ble. Thirret Big Vehicles. Bro, tash e kuptova për cilën loj ku ka të fol. Ja po s'ka ndru vetëm emrin shqipe. Bro, tash as këta gjosh. Me demek Grand Theft Auto 6 që thirret ajo. E këta ja ka ndryshu emrin shoki ja dini i padis. Të jetën e kum prit që të loj me ardh, po thot. Pi thom, po ti veç 12 vjet i ki, nuk bën me lut këtë loj, sa ty ka shumë sene pa lidhje. 12 vjet është një kohë e gjatë. Amo, mami më ka thonë se që ajo lojë është shumë e dhunshme. Ua, far lajmi keq. Ja po s'ka ik qatë lojën. Amo mujna me lujt tjetër shka, po thë se ma ka ik qatë lojën, nona. Ajde, ulu aty. Na, bro, s'po dune me këtë lojë me lujt se pa ta. Ujti, nona! Se më ja ke marrë lojën djalit, kthe më këta gjashin këtu se po. Oj! Ku e ke lon? Ku e ke lon, oj? Para me në shqipe kur shkon një misafir, edhe kur të të bin buk. Edhe në shkon misafir të shok, je familja e ti, të bjen buk, e ti bën kinë se nuk po dën, adin. Adin, oh, merre, merre, ta ulen, merr buk se, jo bese nuk po du, a, ajt, okej, okay, faleminderit. Unë e ku qkaj të shoki, s'manin shqipot e mia, direkt se i shpiteme. Qa bon, a u lodhe ti? A ka najsen me ongër be? A? Dishka? Po ula ashtu. O mër kjo loj. Bro. Po Mike. Qa mër kjo loj? Pa, për që se loja më ke prun ti mu në shpia? Ja, bro, me kësi loja ti. Këta gjashin ja ka marrë. Para me ndënë, shqipe. Po, bo mër? O jo, o po mërë? Është bo shumë vonë. Mami më ka thonë që duna më këthy në shpi se kur është vonë shumë. Ku kua për që ato e ki po thota, ku ku më friksove mërë djallë. Faleminderit që më laje me lut lojën tonë, be, e, Mike, ama më duhet me shku në shtëpi se nona më ka thonë më kthy kur të bëhet. Okej, a shina nesër pra. Shina nesër. U sa vo nuk ka bon. Oh, oh Mike, e çka e të net mërë ti kështu si statu? E, apo, apo më qënë bëte në shtëpi se po tutëm. Okej. Oj nona, oj nona Mike-it. Apo del timi jashta? Po, po del timi, timi donit, po më nej timi une. Po, do na me shku në shtëpi se nona ka më nervozu me mu. A po të vynë me shku, a muj me qu me vetur? Oh, po! Jo, fajm, jo, fajm dhe se që të afër jam. Okej. Okay. Ki kujdes, për sa është shumë errësirë jashtë. Okej. Okay. Ku, ku, po pse mër? Pse mër s'po për... Jeez, është me të vërtet shumë errësirë natën. Po normal që është errësirë, se kjo tha bën me qu me vetur ti pi thu. U, shka vrapon shpi. A është qaj po thot, ai kombi me akullore? Ku mër? Oh, atje poshtë! Qe ku koka? O, gjoja me kata kolloren, ma zapat. Ku, ku, bro, be far far. Aje vaja nona moj, këtë më tha po dënë me të qu me vetur në shpi unë e budalla. Jo, se shkoj në kom. Edhe tash o bo terë. Kusho më aja atje? Ah, aj që shet akullore. Haja bojo, apo dënë akullore? E, po të lutëm, ose jo fajmë se mami është të më prit në shpi. Se nervozohet që... Akullore? Jo më ik farë se nuk po du mo. Oh, please, vetëm edhe një minut be. Ose të pret nona. Ajde brenda këtu të furgoni jem edhe unë e të qej ku po dën me shku tja, tja dhe t'jap fala, sene. Unë e pi tham vesh pak prit, kush je mër ti? Çka po men, çka je tu dosh me thon, kush je ti? Unë jam personi që shes akullore. Ah, a ju kon me tesha të bardha. Pi them jo ti si e qaj i njëjti, se a ju kon nryshe. O, e ka kryj ai punën, o ti. Qysh po menon ti që po nanaj 24 orë si doktor, ha? Ai ka shku në shtëpi, unë tash jam të punu këtu. E gjithsesi, çka po don? A po don akullore? Jo, më çfarë akullore të leshit? Ai do djalë, se s'ki me shku kërkun. Vrapo, po çka më? Ka me vrapu më? Ë, që aty është dera e hap, duna me shku. Po bo më? Ah! Ah! O, shtëpia e qenit, nashta muj mu fshe qëtu. Më ka kop! Oh my god, dhe thot mi ka shti familjen sa i shpejti. Po mër? Bro. Që ky qene, ik mër za patak. E thot mi... Ku ku? E çka ndodh be bro mi thon po, po du akullore. Ajde i brenda po thot në furgon edhe unë t'jap se çka don ti. Ah, që tash unë pe tham kush je ti. Oh my god, bro. Unë nonën qa koka. Par qeni edhe e kum di se që ky nuk është aja kollore që shet. Ajo kon me teshat bardha. Ka me shku mër. Oh my god, jashtë është. Pasha cardboard box. Ah! Mos mujt mu kon këta për mi vendos qëtu. O, vesh pak, vesh pak, se pedi për çka mujt mu kon. Edhe me kalu qandej. Oh my god, e ku aj be? Ku mëraj? O që edhe një card box, ta marr. Që edhe një tjetër. A, që tu në grill, besoj. Këtu? A, së në muj me dal, apë që na duhet pa tjetër edhe ky tjetëri. Ku ku bën nunën? Jo! Oh my God. Oh. Këtu më ro dikun jem të një. Okej. Tash qëtu. Ku ku. Apet në qatë. Bro. Apet në qatë ven mër shok. Vesh, vesh pak. Uh, mos duhet qëtu? Jo është e... Okej, okay, është e mbyllë, dona me gjithë një rrugë tjetër, po thoj se qysh me. Po mirë be bro, peti që një rrugë tjetër, po në kesh aty. Po pse? Është pak më bro. Mos u dash që tu une me vazhdu alo ma knej. U, bro, far po doll, jam falni shqipe. Ke je tash. Oh, muj me dal jashtë. A mo ka po ta shpin, bre? O shumë e rësirë, nuk po di as qysh me shku në shpi pi këtu. O my, o zot jem, në që se nuk ko me myt mu ky njeriu jakollorës, ko me myt nona mu, që jem vënu. Bro, the Ice Cream Man is much faster than you and will probably catch you if he sees you. Look for gates and navigate through backyards to stay off the road as much as possible. Use landmarks you remember to find your way home. Make it home. Oh, po thot shqipe që ky një njeriu akullore është shumë më i shpejt se ti, po thot. E për mi hik këtina, duhesh me hin në për shtëpiat, do të thonë në për ob, o, oborrat njerëzve. O të ardh! O të ardh! Ah! O bro, po ka ka më shpinu ne? Unë s'jam të ditë mas pare shpin ku e kam? Oh my God! O të ardhë, o të ardhë, o të ardhë, vesh pak. Vesh pak që tu të pres. Dhe me thonë thjesht nuk bën me më po. Okej, dhe me thonë ky vetëm në rrugë me dal po të vrejnë. Okej, atëherë na duna me nejt qështu rrethet. Edhe mos me na po ky në për uh, do qosha të shtëpis. Besoj ka qëta dritat mos duna me ec. Oh my God, e më duket e poshtë që atje poshtë. O, zot jem. Oh my God. Tona. Ah! O, familje, sa i shpejt! Ok, më duket. Ku ke mër nunën? Bro, ku? A, që, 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 shpia jeme? Nuna të mbërti, Timi, Timi! Mam, mam, ku je? Uj, mam, ik se po të shkel! Mam, mam, ik pi rrugës! Nuk po më dëgjon. Oh, është e, makina e Mr. Bunit, po thot aty. Duna mja ik ato që jenë të e mojt makinën. Shpejt, shpejt, shpejt. Ah! Ah! Ah, takoj ta nunën. Ku po dën ti mu? Timi, ku je kon? Oj, mam, vjen mirë që po të shapet. Të premtoj që kur mos ko më nejt vonë jashtë. Oh, vjen mirë që pe dëgjoj që tonë. A je mirë? Çka po ndodh këtu? Jem konë tu të kërku, ka mos, gjithka. Ajde po ina brenda tash. Okej, okay, shkua për me fjet. Okej, okay, bile shyqyr nona shqipe ka shpotu. Që policia po skanon të vendin ngjarjes. Oh! Ke ka që shqipët e mija. Shpresoj ju ka pëlqy loja. Like, comment, subscribe. Bye bye.